Rikthim, rikthim e pa humbur kohë miqtë dashur me rubrikën tuaj të preferuar, ajo e telefonatave Calling Flavio, por do gjeni edhe Genti aty. Genti, mirë mëngjes, mirë mëngjes. Yes. A, okay. Shoh të freskët sot. Ë? Çe pyet? Ke çelur si lule sot. Si lule në saksi. Në sak. Jo. Saks, saks. Si saksi. Me i të theksin. Ia, aty, aty. Po si ndihesh sot njëri? Mirë. Shumë mirë, më pranuan kurs. Ç'a kurs? Pra temë, pra aspirator, si të praktikohesh, për... duhet të gjesh të zbën një vla ose motër një, okay. Të biesh me i laf me te, të gjesh një kushur jashtë, në Amerikë mundësisht, që i të jetë me dita i për të marru punë, pasaj bën kë kursin, të mësojnë aspiratorin, pasaj shko të zyrtarës dhe pasrusin. Se vetë ma e të apëj. Kanë hapur kursë, do më thëmë? Po, po. Sa është regjistrimi? Sa është regjistrimi? Sa lek? Jo, si, është që kështë rejnë. Sa? Është, fillon nga 4 dhe një 6 milion. Po sa... Po talësh? Jo. Po që janë? Pa e se do nëzirësh? Po në raport me fitimin... Fitimi garantuar, dhe? Po, ua, ua, ua. Të shmangë është to, duhet se zbërë motra dhe kushurinë Amerikë. Unë një fëmi i vetëm, vëllë. Ka dhe unë, pra. Pu, qërë tërë se... Po duhet me gjithë, pra. Do i gjejmë. Do i gjejmë, ndërkohë do gjejmë telefonatat në 069 27 22 22. Do flasim sot, miqtë dashur, për një datë që nuk e di a duhet festuar apo jo, megjithatë sot shënohet rënja e Boostit. Ndaj le të pyesim ata, duhet ta festojmë apo? Un kam bërë ditë mund ta hedhim. Harrove. E hodhën e para, po më duket se ngjeli gjysma Boostit aty. Ngjeli gjysma. Ka ngjeli gjysma, po rënjet shumë të thella. Rënjet shumë të thella. Si edhe mballë e keqe. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjesi, përshëndetje Bjarori dhe për emisionin. Përshëndetje, përshëndetje. Doj para doktorit. Përshëndetje. Po ja këtu është, përshëndetje betë. Ke gjiri kurtizaneve, ka pif ka i birë. Gogja pamje të gjiri. Të gjiri lërzit. Një gjove i lajt. Bëjshë ka. Pa tjetër. Një gjove i lajt. Ha, që lemi një gjove? Kje e vatju, dhe në pasara kje ka kap një makit me arë. Po. I gjë gjatë se gjatë që ka marë 30 vetë me këtë punë. Se ka punu në i vënd, qina shaj. Kjo makit e vënd. Në kohë të nëverit, do shim në kapaj dutin. Po. Nuk e kap që të. Po të jam të gjera këshu, të gjera se këtë nuk jeme, po gjera gjera. Ka nika se kreti. Veshë një bicikletë, edhe ajtë po të e verë të budala. Ta kapëshën. A ku të di? Kjo punë. Edhe kjo makina ka një histori. E para dhe u pisë e parë. Pisë e parë është, ata e kanë bu vetë, për në të regu që dhe e kjena teritorin, e kjena në kontrolë. Atyre teritoriu ka talë durës, një. E dyta, aty ka një njeri që këta dhunë me arrestu, për nuk kanë fakta. Edhe montohet të tida gjëra, ka dhe tjera. Po bojnë e me kaqë. Blerë e me kaqë, me kaqë, shumë e thellë. Falendejt për telefonatën e përshëndesim zotërin. Ndërko, si sot më 20 shkurt 1991 shqiptarët e rëzuan monumentin e diktatorit Enver Hoxha në Tiranë, se për ta rëzuar sa ishte gjallë, si kur... Si... Shke rëzikshme? Rëzikshme? Ua, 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 e kuptojt. Këtësi se ka lashim, bro. Më 20 shkurt të vitit të 1991, vjetra, mira studente qytetarë unë ngritur për të shëmbur simbolin e komunizmit, monumentin e diktatorit Enver Hoxha, i cili ishte i vendosur në qëndër të Tiranës. Më 18 shkurt në të një studente të Universitetit Tiranës që në atë kom bante e emrin e diktatorit Enver Hoxha, hynë në grevurie, kujton Muzeu Historik Kombëtar, më 20 shkurt në të një, pas protestave disa javore studentve djetore dhe ditët e fundit me grevurie, qytetarët e Tiranës u bashkuan në një protest madhështore, e cila u finalizua me rëzimin e Boostit të diktatorit, monumentit, se thash Boostit, më falni, monumentit. Monumentit. Data 20 shkurt në të një shënoj fundin e regjimit komunist në Shqipëri, një nga kavët që u përdorë për të tërhequr monumentin, gjëndet i ekspozuar në pavionin e terrorit komunist pranë Muzeut Historik Kombëtar. Kemi ne, kemi pas në terror komunist? Terror, ne? Kërë, kura Boostit, sa jenë... Monumentit, se. Monumentit, jenë.
sa janë puth me njën tjetin. E kam puth i gëzë gjimnasi që kësha gjytë, oh, për sa kohësht. Me vite. Mi shim lodhë, jo, ku se kam... Gëtë ditësh për të puth ajo, për festo në fakt. Isha se arru ajo, po. Do e këtë arru, që bënë të shimë? Si, ha? Rritë fëmijë dhe. Ka, ka vazhduar, e qarë, fatmirësisht, fatmirësisht për... Pra te? Për bashortin e asaj, fatmirësisht. Do kështë e majle i majmurë, kom të... Ciklet... Fëmijën ka pasë, fëmijën ka pasë me banane. Me lakë. Vazhdojmë me një tjetër telefonat. Alo, më mëgjes? Alo, me mjësi. Përshëndetje. A kja, kja data 20 shkurtit që na kujtën sot neve që e kemi jetu atë 20 shkurtit, se kemi që... Nduket krejtësisht një flusë të puni, se ne, në fakt, me 20 shkurt në adënishit, nuk kene arzu e diktaturën. Ne atë ditë ne kene arzu njërësën e popër shqiptar që kanë hikë, je kanë bon me pare e me valuat atë boostin, që ai boost, nuk ka për që... Në fakt, në kena rëzu njërë të në të në ditë dhe kena në rëzak dhe kena përbunë se në fakt aja frima është së dhe të në ditë në ati boostit. Kjo është pra pytje? Sot e kena frime në gjëllëna, me ndojmë që kena rëzu komunizmë, po komunizmën vetën sa kena prashiti i fija, se me thonë, se në që se kanë qenë një shift komunisë është 90, një në adënishin, 90 në adënishin, së gjonja 5-6 kryshti i kanë leon ata, dhe afrojmë atyne ma zishe ata që kanë qenë atena. A e shikon që që ato bonë Shqipëri, a shikon, ju e shikon e për jam do e bonë që pyjtje këtën. A shikon Shqiptartë se komunizmi sot, ka thonë aja Zamajdori, kur jetën vratë. Sot, komunizmi jetën edhe frima atyne pranaj e përsesën, që ose kanë qenë një stif komunista shasërkue, sot ka një 5-6 klysh, dhe këta klysh, jonë më të zise e të jetë atyne, dhe një prej klyshve është kjo kriminelli që sot ka më shtu dhe ka sot e ka e që ka silver, silver, unë Amerikën s'jama, asë kam qenë asëm të njëtën, se Amerika është e zërë zafosë. Se për Amerikë s'ka të 10 vjetë, që aja Amerikë që në vetëm, George Bushi, me tonë qëtësi dhe ti dhe Papa Gjën Poli dytë, u mundon për mes për Papa Monin. Për qëtë se Bushi, për edhe. Por, sëtë aja Amerikë ka 10 vjetë që ja ka instalu komunizmin. Dhe ja, si për e bandë, ja ku ka shku Shqipëria. Ka bërë 2 eksode Shqipëria. 90-ën ka njëkshë 600.000 Shqiptarë. Dhe në 2018 e dhe sot janë 1 milion shqiptarë. Pra, a ka në influensë matë mëllë këta klyshtë e komunizme të tështë? A thumë, a thumë ja bojnë pyqin poplë shqiptarëve të vetës. Pra, janë afrëjma gjallë e komunizme të tështë. Afrëjma që janë shtu vra. Aja fjallë e asë majdërit. Aja ka për që shku shumë gjatë. Që ka thonë komunizi kur jetonë vratë. Sot asë të vra. A të e vra e të e lanë gjatë. Të e zërga në që ose Serbia. Që ose Serbia ka e kolonë Kosovë dhe që ka po me dollë jashtetit e kolonë të lirë me dollë. Shqipëria të të zërë shqiptarë për shqiptarët. E kuptoj. Dakor. A din poplë shqiptarë këte. Diri sa litari nuk i mahet. Si kur busit mi anusat një kriminet që e di Rams. Një bashkëpëndur e rjenë 99-të. E kuptoj, zëtërim. E po flasin për 91-shin sot. Jo për 99-ën. Për G99. Që e emë? Jo për 99-ësha. Për njësë për morës asë i deputet, vedhëm nga emë. Pse? Që shmë kjo emë gërë 99. 99-ës pra? Po pra. Ndërko, duhet të njoftëm ata që në ndjekin se WhatsApp-i nuk është për telefonata, është vetëm për mesazhe. Mi shte dashu që mos të ngatrohemi për ata që na telefonojnë nga jashtë, mjen keq, po duhet të telefonojnë në linjen e zakonshme. Ndërko, Britania nuk do mbështes formimin e Republikës Sërbska në Kosovë. E po tani? Tha kryetarja e Komisionit për Politikën e Jashtme të Parlamentit Britanik, Alicia Kearns, duke komentuar planin franko-gjerman për Serbinë dhe Kosovën, qëllimi i cilit është normalizimi i marrëdhënieve mes dy palëve. Paqartësia e gjuhës në planin francezo-gjerman është problematike, flitet për vetë qeverisje. Çfarë do të thotë?
A do thot kjo degë e ujit, rrymës dhe gazit, apo vetë qeverisë do thot strukturat veçanta qeverisëse, ne nuk duhet lejojmë një Republikë Sërbska në Kosovë. Ne ka ndodhur në Bosnjë dhe nuk është se po jetën dhe aqmire të shkretën. Ne jemi të vedishëm se kjo qonë në konsolidimin e etno-nacionalizmit dhe nuk qonë në unitet. Je gjithmonë luftë në atë mënyrë. Në përpjekjet e perëndimit për normalizimin e marrëdhënieve mes Serbisë dhe Kosovës, e cila shpalli pavarësinë në shkurt 2008, Beogradi zyrtar këmbgul që në Kosovë formohet asociacion e komunave serbe si pikë kyçe për vazhdimin e dialogut. Pra një shtet brenda shtetit. Wow. Ata t'njohin një herë gjenocidin që kanë bërë aty, që do ishte hap, gjithë hapi mirë i ndershëm. Mirë do ishte. Ta pranonin? Ore, se ka serbët mbi të gjitha, nuk është se kanë bërë një luftë ndershme, gra dhe fëmijë kanë vrarë. Kanë qa barë që është atzana me bajoneta, këshu nuk është janë burrat mirë që mund t'ullin në për trueza dhe t'na japin mendeshi. Dhe dalin në hak gjusma dhe pas e t'flasim. Por në hak kanë shku tatanët. Tatanët, se sigurisht, kjo është ironi. Se ne kemi diplomacisht shumë fuqishme, pas e kemi dhe qik kryeministrin shok me presidentin e Serbisë. Nuk kemi që i përmë. E ngrinë dhe zërën, e. Sa u bërra më shok me Vučić që ikën në hak gjithë të Kosovës. Filoj fshesa. Qërterë si mërë. Tani e të tërsë. Nuk është ajë tërsë, jo? Qëllon, qëllon. Shohim telefonatën e radhës që në thotë. Alo, mëmëgjes. Mëmëgjes, urime për emisioni dhe një javë të mbarë. Faleminderit. A duhet të festojmë neve në rënien e Bustit? Po, ne në 91 ne kemi festuar mërbirë. Po, neve duhet të festojmë kur të edhim këtë gjelatin në 2023-in, se kemi një gjelat. Ta mamë si a i grymuri e në Verhoxha, e kemi në krye. E kuptojmë. Dhe duhet të ngrihemi të gjithë që të edhim këtë gjelatin që ne të festojmë. Se si a i kishte, si gjelali, si a i krye kriminelli Shqipëris Enver Hoxha, që mos të adigjofsha emrin, edhe ky, Edvin Rama, është këllysh i tia, që ne duhet të ngrihemi të gjithë, të edhim këtë, edhe të bëjmë festa. Kjo është festa, që të mblidhen të gjithë shqiptarët dhe të përmbyset, se po ikin djemë të rinjë, po që popullsohet Shqipëria. Ngriuni orë pirë, se kjo po s'jelë ata të zeshtë këtu, po s'jelë të gjithë, dhe nuk kanë djemë dhe qupat të martohen, se ngellën pa fëmin, ngelli Shqipëria. E si të vendin të kjo, që ngriuni. Me neve edhe ju të gjithë dhe bashkë. Se nuk është vetëm për, nuk e bën Sali Berisha të, e kini gabim, kjo është për gjithë popullën shqiptarë. Sali Berishës bravo i qopë të është lider, dhe do ngellet mend në breza i burë, që mori se është 78 vjeqë, edhe po e drejton këtë, se a i brava, që i rëndë të brava, më kejse që ka rënë, ati lulushi që vjen lujendeshrat këteja, a i na i gëri të gjithë të të neve. Qa ishte kë? Lulushi, që e gjithë e leshrat. E njëti Lulushi. Po pëse i lymë? Brava, Lulushi. Po. Jo me dhëmë gjatë e kam, po si ly. I lyen a i. Jo, unë si ly. Jo, ti nuk i lyen tani. Po di është nuk që i lyen dhe... Asu, unë i kam lyer me thinja. Me fije. Bë, kam bërta fije. Djali tjetër. Nuk e di atë, e i luen me pje. Bënë umor. I luen? A i miropashin? Miropashin gjithë mirat, e ndërko skandali e rama me Gonigal, portali Amerikan Breitbart të Lidhja e djalit të Biden me oligarku në Rusë. A, po. A ma më langatroni me këtës... I ka një Biden me themelta. Po, na vjenë i repartë këtu, po marrojnë punë për 2 orë. 2 orë? Pasta, jo busta, po. Jo monumente që do bijem. Këtu e me ligjenë. Zbulohen të tjera detaje të rënda për skandalin në Rama me Gonigal, portali njërë konservator Breitbart, shkruan se në lojësh dhe djali presidentit Amerikan Hunter Biden. Më kur hëmë të ajhën gjithë familje. Po, nëjëse, kjo ishte, si tha dhe një në këto politikanët, këta ja kanë futë në drangetës, nuk përja fusin. Në më thënë, në gjithë botën ka fituar, ka bo pazar mafja e në drangetës, në Shqipëri dolit qik me humbje. Shiku kena vajtëmë. Unë nga truan e qikëtëmë. Shiku kena vajtëmë. Bo. Këj fundit është i lidhë në mënyrë të dyfisht me agentin e diskredituar të FBI-së Charles McGonigle. Lidhja e parë ishte për mes Dorian Duçkës, sekserit e Ramës, që punon të për një konglomerat kinez, me cilin ka lidhja dhe Hunter Biden. Lidhja e dytë për mes oligarkut rusë Oleg Deripaska.
Hunter Biden është i lidhur me oligarkun rus Deripaska, i cili është i përfshirë në padrinë e fundit në Charles McGonigal për shkelje sanksioneve të CBA, duke rënë dakord të ofrojë shërbimin për Deripaskën. Lidhja është e dukshme sepse është lidhja e dytë mes Hunter dhe shefit të pistë të spionazhit të FBI-së. Asa ke që ka lidhë. E-mailat e gjetura në laptopin e braktisur të Hunter, Hunter i kishte harru të laptopin e një hotel, kupton se? Jo. Ja fuste me topir, i duke fush me lule. Edhe në laptopin, edhe laptopin privat. Privat. Edhe kuptohet, dolën të gjitha normalisht. Nuk e di se pas kanë bërë kurthin bukur, po mirë. E me, një gocë mjafton. Një. Përgjithsisht ruse, sa, ato të marrin qafë. Nuk e dim çfarë lloj masazhi bëjnë këto. Masazh nga da, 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 dashnia, dashnia mi mori mente mia, më sa duket. E-mailet e gjetura në laptopin e braktisur të Hunter tregojnë se CIA tentoi të shiste informacione për Deripaskën të një firmë amerikane e aluminit, e cila sapo kishte nënshkruar një marrëveshje dyveçare për furnizim metal me Rusalin, kompani ruse. Në vitin 2000 Deripaska themeloi kompaninë Rusal. Në 2011 Hunter i ofroi për kompaninë Alcoa e aluminit analiza statistikore të rrezikeve politike dhe të korporatave rrjeteve elitare të lidhura me Oleg Deripaskën, presidentin rus të kompanive Basic Element dhe Rusal, tregojnë e-mailet e Hunter. Informacioni përfshinte një listë elitave të rangut të ngjashëm në Rusi, hartën e rrjeteve të Deripaskës, bazuar në shpeshtinë e ndërveprimit me elitat e tjerë. Çmimi për informacionin ishte $25,000 për fazën e parë, $55,000 për analizën e rafinuar. $80,000 me tregu vllaj çabot. Çekap. Marrveshja me sa duket nuk u realizua sepse përfaqësuesi i kompanisë amerikane nuk besonte se analiza e dhënave vlente plot $55,000. Yeah. Po. Ora këta rusët gjithmonë dalin më në vend. Janë shumë. Ore që janë shumë dim. Po janë. Janë këtu. Po ato vajzat e kanë si stan fillim, vajzat e kanë si si kanë. Po din sa stile ato. Çfarë stilesh? Në paralele në gjimnastika është sport i zhvilluar, është sport i zhvilluar. Gjimnastika është disiplinë. Disiplinë që vendon edhe për në për ferma. E kuptoj. Çojmë tema të radhës. A duhet festuar 20 shkurti si jo rënë e bustit, rënë e monumentit se s'ka pas buste në veri në shesh, ka pas një goxha monument. Goxha. Sa metra ishte ajo? Kush e mën më kush e mën më? I madh, i madh këtë qen. Unë jam edhe më i vogël. E vërtet. Alo, mëngjes. Mëngjes, jo rrimë për emisionin. Faleminderit, më thoni. Në lidhje me pyetjen. Po. A duhet festojmë rënien e bustit? Po. O mendoj se s'kam betur gjë për ta festu të rënin e busit. Ne jemi këthy më kesin kone e diktaturës. Kemi një qeveri anti-shqiptare. Vërtet, rëzuan busin, po s'kemi rëzuar sistemin komunist. E kemi alam puqim pushtet. Shofim një klasë politike që shumë arogante. Shofim një klasë politike që po keq trajton shqiptarët. Shofim se si të rikën zvarë shqiptarët, ju meren pronat, ju grabitën pronat. Shofim se si shkatrojë bizneset Shqipëri. Shofim se si vide Shqipëria në barë. Shofim se si zyrat ASHK-ja, zyrat e kadastrit, ju vjedhin pronat shqiptarve, ju të jetërsojnë pronat shqiptarve, dhe del Artan Lami atot, dhe i deklaron dhe vetë, dhe nuk merret as njeri për ndjekje penale të marri përgjegjësi për si për të tyre krimeve që bëhen. Ne shqiptarët nuk dhemi fare sigurt. Kemi rreth gati 750.000 të rinj që janë larguar nga Shqipëria. Është një të merri vërtet. Nuk e di se si ta festojmë, se çfarë feste të bëjmë ne tashi. Nuk kemi, nuk është për të vajtuar, jo për të festuar. Desha të them edhe këtë fundit fare. Jo se s'kishte ne ndryshim, bëj një ndryshim i vogël, për sa kohë që ishte Partia Demokratike, një ndryshim i vogël. Nuk mund të themi se nuk duhet të lavdëroj dhe në kohën e Partisë Demokratike, por tashi po shohim që ne kemi rënë në diktaturë, kemi rënë në nivelin e diktaturës komplet. Është i tmerr i vërtet, më dëgjon Flavio? Sigurisht, sigurisht. Është i tmerr i vërtet. Duhet të ngrenë mbar shqiptarët intelektualë të gjithë. Shqipëria po përfundon shumë keq. Ne do të vijë që ne po humbim ekzistencën kombëtare. Me këtë qeveri që kemi. Ky kryeminist duhet të largohet sa më shpejt. Shofi një polici që e trajton shqiptarët me nënën shqiptare zvarr. Nuk duhet të bëjë nënën shqiptare zvarr kjo polici. Duhet të bëjë atë kryeminist zvarr. Ti po bën trasti kombëtare. Këtë kisha, faleminderit. Faleminderit për telefonatën. Të shojmë një mesazh, mirëmëngjes. Mendoj se nuk duhet festuar rënja e monumentit sepse i mbetet qefi tërmetit të Tepelenës, tërmetit Damian, qoftë se Rexhep dhe Amerikës së ëndrave. E soj Sorollopi busto është i gjallë. Nuk ka fal.
Do me thënë qarë tani. Do festojmë apo jo? S'kemi bërë gjë, s'kemi marru punë të mandë. Do festojmë apo jo? Sot edhe mund të festojmë për qefin tonë. E, por për qefin tonë, thë mëre. Pa kru e. Dale me date është për të festojmë, në fejtë. Si logik po? Si logik. 20 shkurt, 20-2-0-0-2. Kjo është prefiks? Po, normal. Është janë këto që besojnë këtë numrat. Një televizion tjetër në këto momentet, e pash kur kaluam në publicitet, ndërkohë që ne diskutonim për shembull të krizën në arsim dhe këtë skandalin që po bëjnë. Problemin në arsim, po. Këtë skandalin që po bëjnë që do fusin mësues këdo që ka i diplom universiteti, ndërkohë që ata që kanë diplom mësuesie janë pa punë. Janë pa punë. Te ky televizioni tjetër që është afruar çik me qeverinë, po jepnin si të shofësh fatin me fasule. Me çfarë? Me fasule. Parashikimi i fatit me fasule. Zije, merrte një grusht fasulesh ajo e hidhte kështu dhe ishte dorë me një. Dhe si bini fasule tregonte gjithçka për të. Po ne bëj hamës për atë jo. Po del, po bën zhurmë. Po kishte po ne bëj zhurmë. U po them po del jo e modhe po kështu. Ma edhe kështu ca fasule të mëdha dhe plagji. Po, unë e parashikoj shumë kollaj me atë lloj fasule. Ka shumë gazra, kjo është armja, armja është gazit. A shumë më të, po, i përshëndesë, kolegët tanë, gogjatë e mëqin. Kjo është gjeti. Gogjatë e më për mëgjes. Po, ne ti amë darkë pak të më, po, pa gjumit. Me qikë hudër, që mos dhe të flesh vetëm. Se bërë të një ishtë, kamër të dhe. Në apartament, po të erdi njëri. Kapë ke perdja, plaka. Këtë të tyli me një. Bamëni. Bamëni. Si për kasë, të të parë kasë. Vajtëmi telefonat tjetër, alo, më gjësë. Më gjësë, Flavio. Për shëndetje. Ja dhe më bërë. Më thuaj. Më dhe fërë të fjallë. Po, shkrepe. Më shkrepe. Më bërë në këtë kurirës. E troqëm bust, e rvim Kristoq, do të treqim të gjallë. Ok, që ka agresive? Urdo? Pak agresive? Agresive? Pak. Po të mena që kanë pasë të rinjë, 700 mil të rinjë, në Anglije e Kudorë. Po ka të rinjë që nuk po i varosin do të fëmitë, se po vdesin në përshpira dhe fëmijët janë emigrim. Si bëhet? Po këto pensione që janë 58.000 lek të vjetra me një nenë në Berat e paralizuar dhe këta edhin valë me atë Spiropalin e kompani. Ja, do të regoj foto për Spiropalin, po sa të ambyllim telefonatën bashkë? Pra këtë kërësia? Ka i foto Spiropalin. Ja, vjo. Po. Një gjëtë të thotë vëna jotë. Kë i ka orë të nëmëruar për mështë të sekundat të nëmëruara. Oke. Dakor. Faleminderit për telefonatën, e përshëndesim zotrin, ndërkohë po kërkoj këtë foton e famshme, në regjim ndihmo pak. Bogati, mbaj veten. Besoj e ke parë Tom Cruise, Nicole Kidman, Eyes Wide Shut. Po. Është ky turist i ri i Shkodrës, Benet Beci. Po. Ky që ka në ëndër të kandidoj për. Se edhe kandidimin e ka me ndër, nuk është e sigur, po do të kandidoj për Shkodrën, kupton? Edhe do lërë pa fjalë Shkodranët se ka vënë këtë masken dhe ka shku me Elisa Spiropalin, në Shkodrën. Eyes Wide Shut. Eyes Wide Shut, kupton? Le të shpresojmë që të ketë mbetur mbrëmja këtu, mos të kenë... Degraduar, mos të kenë degraduar. Precipituar. Mos të kenë vazhdu me alkohol, se... Se së shmi. Ndërko, përgjë, e ke të plotë ka? Ja, urdra. Qive, Elisa si Krudelia Demon, ka therë 101 krysh dalmatë. Ka karjep. Po nuk e di, nuk e di. Êshtë edhe një zonjë që sigurisht nuk e njofim kështu që nuk pa adresojmë, e përshëndesim, dhe zoti Benet Beci me... Batman. Me matë. Në, si të duke. Robin, jo Batman. Po. Shumë mirë. Po që po hanë njerë? Grosh jojër. Të bjureqet që i kanë akoma, janë kanë ti pasta. Grosh nuk kanë. Ska fillu darka akoma. A, mirë. Êshtë bukur që është në Shkodër për turizm. Do flasim pak për karnevale. Me maska. Po, po shkodër me maska të gjynë drejta dhe. Po, nuk e se asë shumë. Po, edhe kjo nuk doli në përrrug me maska. Se sa kanë heqë dhe kamerat atje dhe... I dalit keqes para. Pjesa kirësit e bardanjarë tash për të pusin. Ja, me ja, se kanë kalon kjo në bachalëk, nuk e ka problem.
Pash ngjiras. Po. Gjëra shumë simpatike. Ndërkohë do flasim pas pak miq të dashur për karnavalet e Shkodrës, sepse sigurisht ka qenë një aktivitet shumë interesant se kaq. Le të shpresojmë që të ketë pas ca maska më të bukura se këto. Në formë këto sensuale. Këto sensuale kështu. Ka pas edhe ca makina me ca maska për vërtetë. Prej leshi, po? Të zeza, po me dy vrimë këtu, po super maska. Po ato janë nuk janë çorape. I nuk e di çe, eh? Ka kapuça. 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 Ja super kapuça. Kujt i thon kapuça? Do e shohim pas pak. Bllokohet në Durrës një anije që transportonte 22500 ton naftë ruse. Ku e dalluan këta që është naftë ruse ajo? Kashin e till. Kashi, ha, vjen si votka. Ah. Sa diet? Policia thotë se në vijim të operacionit të koduar embargo, po pse nuk thanë gjë për atë manje me 50.000 tonë që la Rama me naftë ruse, në ave nise. Është blokuar anija me flamur Liberian, e cila transportohet, o, sa bush, Liberia, element shteti është. Të vajtë në erdi? Po, 22.500 tonë naftë që do kontrabandojnë në Shqipëri. O? Është njoftimi. Del gjithon e mërë jonë. Nuk e di pse. Po jemi njisha për kontrabandë. Ka njështë që nga koha e... E linjës cigareve, jo më cigaret kose më vjerë. A kose Marcel. Fiks, që i kapën, ju mbyt tragedit. Që... Si ishin shumë. Kanë pi 2 vjetë cigare malazezu, të jasim të bregu, bolë të rjem bregu, vitele me Malboro. Gjyqë i pesh ka pishin cigare. Dilë të pesh ku duan gjitë, sako nuk që një fare, balë gjonit za vite. Toni thënë ka shumë shumë. Ka shumë nikotin. Ja, nikotin. Ishte me luci daullë e më shkria. Dukejme, peshko që ka mërkurë shumë. Peshko që ka mërkurë shumë? Toni. A da te përgjithisht nuk e preferojnë shumë nga pare mërkurit. Po me nikotinë? E pindë. Jo, e hapo. E thanë, e thanë. Dhe e pindë si këto, aj që sa. E pinga halat. Pinga këto që janë këshu me ngrofje, jo me djegje. Vazhdojmë me i telefonat i tëra. Alo, më më gjesë. Alo, më më gjesë. Përshëndetje. Përshëndetje, Flavio. Përshëndetje, doktor. Përshëndetje, përshëndetje. Doktor, përshëndetje. Përshëndetje. Po, po, edhe ne përshëndetëm, në thuaj. Gjo, e dipje mora dhesë për juve. Po për ne të bashkë. Ju përshëndet një i masë, po kjo brez sot nuk e din që ti e gjendë pjetri i masë, njashi. Oh. Kur këndonit ato kanë të bukra në 90-ën. Në 90-ën? Ah, atë e një sa. Dakor, me ato pantallonat gjinse, me ato gjaketat gjinse të bukra kur dolën atyre. Të gris me e kom thani. Ato ka akoma. Ase janë ndruar. Ato kërën e me të lukme, një ësoj bota me se, një ësoj bota të se, në të njajti rrugën, në të njajti në qytet. Flavio, urdro. Jete një këngën e doktorit, ma. Në e kap YouTube-i, për e japim. Për zotin, e. Me gjatë gjithë një YouTube tani për të gjuar Gent Pjetrën. Asë më një, asë njësë. Se më thonë njerëzit që e ka futur Genti. Jo, ja. Po, e dalova që mund tjetë. Genti, ma, të që brez, po. Nuk e dim kush është Genti. E vërtetës, dakor, falimderit për telefonatën e përshëndesim zonjën. Mi më gjithë ka me shjeto, Gent Pjetrën duhet të respektuar. O? Po. Falem ne? Fale ati e ndjekim e misionin. O? Po. Po, unë jam i ri. Po, s'ka problem. E dinin që do vije. A, e dinin që do vije. Ore, Flavio, atë reklamën e gjunjive. Do të vije për pak. Êshtë bërë të merë më kësë e diramën. A ndryshoni video në të natë shmën e urime. Ja, dhe pak, se da tani do të shohësh. Në, edhe një minutë, edhe një minutë vetëm. Reklamën, të cërëso mesajë të këllim të reklamët. Buongiorno nga Udine. O nasi, lej verë nga Udine, lej përshëndetit ti, do festojmë vetëm kur të shpori me dvinë Kristaqe Ramën. Ske fajt, ske fajt. Ndërko, një tjetër mesaj në thotë, do të rëzuar këj busti i gjallë që kemi në drejtim me i kjesë aji 20 shkurtit në ndjetës. Flavio, mi mëgjes, besoj se rëzimi monumentit duhet përkujtuar duke rëzuar ca hale dhe kërpudha që tër këto vide, gjoja demokracie kanë
vetë që kanë pësuar mutacione, kanë fituar forma të reja si virusi që për infektojnë deri dhe familjen. E drejt, folim pak për rrezikun që kanë nosat familjes shqiptare më herët. Ndërkoh, po flavit dhe vëstëm rënën e boostit, sepse ishte përmbysje e madhe e sistemit vrasës komunist, për posë kësaj shkopat e gomës që kemi ngrënë në kurriz nuk harrohen. Dhe me shumë vështirësi ja dolim dhe prap doja dalim. Respekt e Kristina, faleminderit për mesazhin. Një tjetër mesazh na thotë, zoti Flavio, boosti është gjallë, po bën kërdinë në Shqipëri. Është gjallë dhe është në jetë. Është në dritë të vërtetë. Ne duhet të festojmë kur sistemi tjetë demokratik, sepse sot kemi bustat gjallat të komunizmit si Skënder Gjinushi në kryet shkencëve. Gjinushi është? Gjinushi, u bo shumë ko. Që ishte ka tëri minister? Minister. Arsimi. Arsimi. Pa ne kemi arsimi sot? Njësh. I kemi mirë punët me arsimi, ndërko duhet qarë jo festuar, në thot një mesaj. Tani të shumë që këtë reklamën e gjujme? Kemi video tjetër. Êshtë pa jo reklam, po... Nuk është rutinë ime mëngjesit. Nuk është rutinë ime mëngjesit. Rutinë ime mëngjesit, reklama.